Deci este bine să te crenoi memoa ce sot bëjtjes në forcën politike të vetme që me të vërtet po bën të gjitha përpjekjet për ta nxjerrë Shqipërinë nga mizeria dhe maskaradhuku dhe për ta nxjerrë me një fytyrë të ndritur dhe me një emër të ndriçuar në Europë. Si që gjithë të gjithë, në fine që më jetë mërë një karakatin nga Sali Berisha, pa timon, me koma të djekura që kundërmonin erë, me kandele të djekura, dhe shikojmë se çfarë po bëjmë dhe po përballojmë shumë mirë qeveria me lëkurën e Ramën, tërmetet, pandemira, hapje rrugës të reja infrastruktura, si dhe gjithfarë që ka i duhet Shqipërisë në vazhdimësi. Ndaj dhe jam sështu për të shërbirë kësaj forcë politike, me pretendimin për kryesimin e dekës Partisë Socialiste, një detyrë shumë e vështirë të pranosh një sfidë të tillë, do të thotë që të përballesh me problematika të paimagjinueshme, nga më të ndryshme, nga më të mëdha, nga më të shumë ka dënuar. Në Greqi Partia Socialiste ka burime elektorale. Burime elektorale që herë pas here shtohen dhe ngrihen gjithmonë, pasi emigrantët duke jetuar në një vend demokratik shikojnë shumë mirë se si funksionohet në një shtet demokratik dhe në një qeveri që me të vërtet zbaton politikat sociale në interes të masave të gjerë. Dhe ajo shikon dhe emigracioni shumë shumë mirë se më së miri këtë punë në Shqipëri e bën qeveria Rama. Po si konsolidojmë edhe skenet e 2025-ës që fitoret e arritura të shkojnë akoma edhe më përpara. Për këtë duhen bërë të gjitha përpjekjet që emigrantët të marrin pjesë edhe në zgjedhjet parlamentare të Shqipërisë. Do të kemi fatin e mirë që në 2025-ën besoj se zgjedhjet do të bëhen këtu. Megjithatë, pa shkarkuar vigjilencën tonë, duhet jemi të organizuar si fillim për zgjedhjet lokale që na presin vitin tjetër, ku duhet me çdo kusht të interesohemi në maksimum për të ndihmuar me të gjitha mjetet e forcat pozitivitetin në këto zgjedhje, në interes të Partisë Socialiste. Shumë faleminderit nga unë dhe uroj më të mirë. Ju uroj suksese në ditën e sotme.